Palloj unë e ma shumë, ma shumë unë. E nërvozë këtë gjithë me si të gëjt. Ma bëjke pëse dhe atë gëjt, hajtë mërë më su fërë ahi që mu se përta i komën. Hup, keshke, aty dhe si bisha. Jo, jo, kur s'kemi pas të keqe me ta. Asme kështë i këtu, asme kushëri ashtë, kur, hiq, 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 kur, ja. 50 e bona dhe sujta veqit. Jo, që po fe qëfar rene, po ka dhëmë që është i cakt. Që po të vjen marrë para gazetarë nga ashtu. Me anë sujta me dhonë, një mbas pori ta në moqës ka rrënë, ka le këtë dush. Po bëmë, se da tani u me posha hojt. Derisa vitet kalonin, shoqëria e tyre forcohet çdo herë më shumë. Periudhat e vështira të njërit apo tjetrit tregojnë se i kanë kaluar bashkë. Mes shakave, ditët e tyre po janë të hareshme edhe në moshën e pleqërisë. Duke treguar për miqësinë e tyre që nga fëmiria, i Bushri duke ngacmuar avdushin, kujton se pas vdekjes së gruas, ai kishte rekomanduar të martohej përsëri. Jo, e këm lut? Jo, po, ma shë lutëm, ka fonë zisa herë, edhe këm posë mundësin në Prishtinë, këm nejë se në dëgjën, këm punu dhe në tregë. Ta shi këra pishmon që së martohej? Pasha zotin jo. Jo, bre, se tasha, shuj. Që më më thonë diçka jo, qysh, qa me bo tani, veç me hu. Atër i zbut fjall ti. Jo, ty i ven i zbut. Këra fjall. Ja, ja, nuk jam se ti unë. Pak, pak gjokin e kam mas shtirë se ti. Po, po. Po, po. E i Bushi tregon se ka diçka që nuk i pëlqen tek shoku i tij i zemrës. A i thot se nuk është i kënaqër që Avdushi shkon shumë rrallë për ta vizituar. Njojt. Dhe që unë pak ma shpesh vi, ky pak ma rrallë vjen, pak. Se në unë të zinja, jo një dek. Në spedui heq. Për që ta, e unë e vishpesh, jo t'i vëti nuk mu shmorë ma shpesh, të unë e se. A di që kur vjen ky, një muj, dë. Se ka ljarë dhe ka të tenë, dhe shpi se ka mas foltin. E unë e veva loj, që ty veç tu kur përshërdhirë na. Ka gja për tu pas, po bëjnë një farë tru që që tu. Po shpo më dorëve, të fashpore atë i djollit. Mas e ki fjallin rrej sa të dush. Jo, loj, unë e fjallin e kam cakt, po rrujë të se të zujnë zinja, pa shazotin. Vëlloj, veç që si del ranë, mas do dhe kam nga të shumë. Do të ndëngone për ponën, për që të katë. Po ku jo, te i në brinje, po ka jo, e hrasin, ka të unë jam orë në dhekë. Ty për jo, u për vetis për mëj, jashna me konë që sot në ndrëthin të me shkoj pak, së me nej nuk mëj. E ky rrinë, vëlloj në për dhekë a rrinë. Rrinë. Po. E jo, në nërveti që i bom të dhe djetë kur rrasë, mi shoh, asë mi rri. Ja, nuk e shoh i të kur. Ja, më shoh, ja, ves, ja, ja. Ato për rënë, po. Jo, që ato e ka bon shkull, a dinë se e ka marak atë për punë, se vetë, a di kujton mënuat më këthy gjinën rajë dhe tim, së më nëshë më mështiti më rajë. Jo. Ma shkatoni shtu njëtë kërë në përdeka në për... Shoqëria e tyre tashë një jetë, dita ditës merë freski, pavarësisht se vitet ecen. Ngacmime që i bëj njëri tjetërit janë të përhershme. Përdore, komëm që u vëlloj të inshpi. Ja kom një thuj komën kacarrele, ja kom një kacarrele drunit të tekrit, për gjysht. Komën tak dhe të rrinë kacur. Po. Në regullë të mirë është, rrënën si aprenoj. Jo, po se i koha kështu rëndë të mërmenja si cakta, asjo se ko cakta. Me kaq nuk përfundojnë shakat e ngacmimet mes tyre. Ata tregojnë se qëfar i thonë njëri tjetërit kur i reshen ngacmimeve. Këmë i morë në që kishtë ma, e me qitë krevet e hypë që kishtë me drejtu, se kështu kryllë në vërë nuk shtihet. E ka dhonë që atë këmë thonë ti. Jo, nuk di. Jo, po valohi, veç po dërë, qërën nga motër. Ma më bëni qashtu, thash qërë dhe unë qashtu, thash unë kom buqu. Lugat. E unë do vërët i kem që kënë janë do kurrumet që atje. Te i të kurrumet, thash kom e të një e ke pas shoshtri s'tyve në lëmë. Dhe, pa e fjolla vike qashtu. Fjolla vike.
Po, e qashtu... E pavarësirë se njëri tjetërin e kanë me këtë zemrës, nuk kufizohen asnjëherë për shoqëri të re. E kur kjo të ndodh, shoqëria bëhet e përbashkët. Vallai nuk u përziqi me shokshi. Edhe kur i ka vënë i kundesh. Ja. Ja, ja. Kë më gjen kish ka jetur në pafambotit kur. Mos unë si hiç. Baba më mboi kë. A do më ndërs? Ai më ka kërkuar këtu në për. Ai shiu çaj kë. E pikë në kohë. Ajo shoqja e më mbroi kë. Dola në më një gujë të një fund kombe, bërshke. Si anë njësë këtë të duke, që sa o dëren. Një ku shëkohë. Shkallon për kam. E, një Allah kallon bëllë. E kur mbi supe kanë bitë të dekada të mbushura me ngjarje të ndryshme, Avdushi konsideron se koha e ditëve të sotme është më e vështirë për disa arsye. Që ta shë o zërë, më zoni o që ta shë, kanë kaluë dhe dësene shumë të këshia e nërë, të atritë, shumë jenë habit, besa besë dhe femnat, këgja shumë dhe. Për ditë po vrohen, për ditë asim, shumë keqë, shumë keqë, shumë keqë, shumë keqë, shumë keqë. Se nuk e gjia, haram gjia, në qurë pesha, di shka kohë, këtu një koshë e zëtë, ku është lartë ujtë, ka me kohë. E ka pas në një plakë, ku e në ko bashkë me këta kësheret, dhe ke vire mundi të hakërit. E këtu pe izmeron në kejt e kanë, pe i balaki. Ja. Se tive kërë s'ka pas... Jo, jo, që ashtu, që ajo fjore, në me fule. Më rralli o koma i fure, të atëherë. Krejt, jo, edhe sot një tritë janë të e majtë fort një. Shumë. Katunin tërë, po, po. Katunin tërë. S'nin, që bonë një diskarë. Dil të tjera katona, s'peshe në televizora? Jo, s'peshe. Ja, ja, ja. S'peshe ti, se unë jo, peshe? Jo, vëllaj, unë e shë se televizorin. Televizorin. Se di ku shë ka pas në ziri, ti e kona të... Ke mordije për televizori. Po për i këshyri shka për bëndë bëhë, to për bëhë. Për si mërë vështi. Krejt, vëllaj, ma shumë se ti. Në ma? Për ty. Ani. Të pilon, bro. Aj, hani, jo, jo. Edhe se sot pilon, që ashtu? Jo, valoj, është e cak, po ty s'po tam do dusha që ashtu, po mu s'kujtët si se borit, po hondi. Je, bro. Tja, ti boj. Të dhe djeti këm bërë për mi, valoj, kur t'keqen, asë e këm thonë, asë më ka thonë, e për mahija një një shëkorë. Jo, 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 jo. Do, kur për rënë, për e thëmë për më rënë. Jo, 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 kjo ko zanotë, se ko, që shme thonë, kitë rënën e vetë e ko shkullë. Jo, une e ko mërzi rënën. A, shumë. Me mujë ty bën e shumë e sy, kur asë njëri që rënë, asë po e ko mërë, o ty bën, smoj mja kështinë. Se ko mëra kënë, në tri gu, fletë, tri gu, une ja.